rrezikoj pak ma shumë. Si për shembull kur e kom bo një kongë që është Audi BMW, domethonë kur kur kanë ardhë kolegë e kështu, unë nuk kom qëllu aty, po kur kanë ardhë kanë thonë jo këtë kongë unë nuk e knoj. Flokët e bardha. Kjo bjondina po marina, zë shkonja? Po, se ti ki qef mi me knu. Unë i kom qef edhe këtu me të kuqe. Pasha zotin. E ka një lëkur, e ka një lëkur të bardhë, një Oj, tek të smut. bardhë e ka. Po jo mëre, po O, s'u na me le njeri dorë. me Qaj kën qef edhe aty me në sjet, la. E, Durim, Po, Sandra. qa menon që dallon prej këngëtarëve tjerë? Unë menoj që nashta e, rrezikoj pak më shumë. Rrezikoj me do bita, me do gjona e, pak më ndryshe. Edhe që më thonë, nuk kom qef shumë nashta kongë vajtuse ekstrem se edhe nuk, nuk e shoh veten tonë, nuk e shoh nashta që nuk po vuj. Edhe problemi është që për shembull, nëse një kongë e punon Nurteli, edhe thot që kjo po më duket është, s'po di, për një këngëtar tjetër, aty nuk e gjej veten, domethënë nuk është për mua. Qoftë se e bën një këngë edhe vin, çfarë po di unë, vin 10 këngëtar ose 15 këngëtar edhe ja u propozon edhe thojnë asnjë nuk është për mua, domethënë aty e gjej veten edhe aty thom lëma qëta se është e jemja. Qa është, është është për mu. Edhe për shtë nashta. Si për shembull, kur e kom bo një këngë që është Audi BMW, domethonë kur kur kanë ardhë kolegë e kështu, unë nuk kom qëllu aty, po kur kanë ardhë kanë thonë jo këtë këngë unë nuk e knoj. Edhe po më thirr tani Nurteli, po Ju më vjen thotë more çka ta me knu menon, kjere, çka po. menon këtë sen. Thash okej, në rregull unë e bëj. Dhe kjo menoj unë. Se nuk është që knoj mas mirë në botë kur njet. Ka 300 e qa po di unë që knojnë shumë ma mirë, po unë edhe e du punën shumë, i rri shumë gati të në kohën. Kur të pëlqen një femën, Po. qysh i bën be, që me të kuptu ajo që po të pëlqen? Pasha nonën, nonën tem, po më Po më pëlqen, po më pëlqen. A thash që është ti me... Shkojmë me kongën pasha nonën, nonën tem, po më pëlqen. Se fena të se jeni bula pera i moshkët, Veç sot një të vish pyetje po rreni unë e po. kom, apo bëhesh femna jam. Ue! Kthehemi pas pak me Bendin Robi Plaket ku don vet edhe Durim Molaj.